Besimtarët katolik në Lezhë dhe Shkodër, ashtu si në mbar globin, kanë kremtuar festën e Pashkëve. Besimtarët katolik kanë mbushur katedralen e Shën Shtjefnit në Shkodër në meshën e shenjtë, të drejtuar nga arqipeshkvi i diocezës Shkodër-Pult, Monsignor Angelo Masafra. Në fjalën e tij para besimtarëve, arqipeshkvi Masafra u ndal tek rëndësia e festës së Pashkës tek mesazhi i paqes dhe i solidaritetit. Ai u ndal tek apeli për të ndalur luftën dhe konfliktin në disa rajone në mbar botën. Festa e Pashkëve simbolizon ringjalljen dhe është triumfi i jetës mbi vdekjen.